në këtë edicion do të ndiqni. Me homazhe janë ndëruar sot në 25 vjetorin e rënjës dëshmore të viktimat e luftës së fundit, të rënë me 7 maj 1999. Kremta djeshme në fshatin Babajt Bokës përfundoi me vrasje të mbetur në tentativ, ku plagosën 5 persona. Në Gjaku, brenda 3 ditësh janë konfiskuar 75 motocikleta për shkelje të ndryshme të rregullave të komunikacionit. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Me homazhe janë ndëruar sot në 25 vjetorin e rënjës dëshmore të viktimat e luftës së fundit, të rënë me 7 maj 1999. Nga aty u tha se për lirinë që gëzojmë sot është paguar me jetë të shumë qytetarëve të vendit. Në Gjakov, sot u kujtua 25 vjetori i të rënve me 7 maj në betejë në Qabratit, në të cilën për lirinë e Kosovës u flijuan dhjetra dëshmore martirë të kombit. Për të nderuar të rënët, anëtarë të kuvendit komunal të Gjakovës, zyrtarë të politike se organizata të dalën nga lufta, ishin të pranishëm në varezat e qytetit, ku po i prisnin familjarët e të rënve. Në fjalin e tij, komandanti UGK-s dhe kryetari Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, Ramusha Radinaj, tha se bashkëluftëtarët nga Gjakova kanë bërë punë heroike. Këto. Ka qenë vendim shumë i fështirë që me i leju një pjesë bashkëluftarëve tonë që ishin nga Gjakova, që të vinë me luftu në Gjakovë. Kërkesha ishte eksplicite nga 24 marshi, pra që do mos pas fillimit bombardimeve, kishte fillu një vefrim jashtëzakonisht brutal i forçave shqipe, vrasje, gjitha ato pra krime që i kryjnë të Serbia, bashkëftarët nga Gjakova, me njëherë pak ditë ma vonë, pra, kanë kërku edhe, si kushe di, ma shkriju brigada një 37, që ka dalë shumë e sukseshme, por që ka bërë një punë vërtet heroike në Gjakovë, e pra i përjeqëm kërtimi për trenet. Kryetari i komunës Sardian Gjini u shpre se kjo është një ditë e shënuar për Gjakovën dhe se do të vazhdojmë të ndarojmë kujtimin për të rënët. Është ditë jashtëzakonisht e shënuar për Gjakovën, mundi, sakrifica, gjaku, krejt, gjithçka sublimohen sot në këtë ditë që edhe 25 vite mas ne i kujtojmë. Ne kemi hecë për para me gjithçka çka duhet në kujtim të të rënve, dëshmorëve të kombit, martirëve që me të vërtetë Gjakova i ka numrin më të madh në Kosovë. Lavdiu qoftë gjithëve. Homazhe u bën edhe te varezat e martirëve në Qabrat. Në këtë 25 vjetor, emocionet janë të përziera, thot Agron Kryeziu, ish komandant i brigadës 137 Gjakova. Në këtë 25 vjetor, do të thotë, i kemi emocionet e përzinë sa me krenari, po aq edhe me dhimbje, sepse me të vërtet kujtojmë gjithë ata trima dhe për ulemi për atyre që dhanë jetën për lirinë e Kosovës. Jemi të thash krenarë, sepse me të vërtet kishim shumë shokë, dëshmorë, heroj, që me të vërtet me sakrificën atyre të reguan në momentet më të vështira historike për Kosovën, të reguan vetë vetën dhe e dhanë më të shetën, e dhanë lirinë për Kosovën. Në këtë periudhë u zhvilluan betejat të ashpra me UÇK-së e forcave paramilitare serbe. Qëllimi i UÇK-së ka qenë mbrojtja e civilëve në qytetin e Gjakovës. Homazhe kanë bërë edhe përfaqësues të lëvizjes vetëvendosje. Ata thanë se liria jonë erdhi fal kontributit të dhënë gjatë luftës në Kosovë. Në varezat e martirëve të Qabratit, ditën e sotme për homazhe qëndroi ministri i Arsimit Arbërien Agovci bashkë me deputet të lëvizjes vetëvendosje dhe asamblejës të kësaj partie e të Alternativës në Gjakovë. Ata u pritën nga familjarë të martirëve në kudrën e Qabratit. Ministri Agovci edhe një herë tjetër bëri thirrje që drejtësia të vijë në vend. Pranvera në Gjakovë gjithmonë vjen me dhimbje shumë, ashtu sikurse edhe me respekt dhe nderim për gjithë dëshmorët e martirët. Betejë e Qabratit mbetet nderimi edhe dhimbja jonë e përhershme, e sot në këtë 25 vjetor të betejës së Qabratit jemi bashkë me deputet, përfaqësues të lëvizjes, kolegë nga ministrit, nga qeveria, që të nderojmë edhe njëherë bashkërisht kujtimin e të rënve dhe të përsërisim thirrjen tonë që drejtësia sa më parë duhet të vijë në vend. Mëngjesin e 7 maj të vitit 1999, Qabrati i Gjakovës sagoi në rrethimin e forcave të shumta të Serbisë. Zyrtarët institucional qëndruan për homazhe edhe në varezat e qytetit për të ndëruar dëshmorët e rënë.
krim të adjeshme në fshatin Babait Bokës përfundoi me vrasje të mbetur në tentativë. Kjo pas përleshjes së disa personave prej të cilëve plak kanë marrë 5 prej tyre. 5 persona janë lënduar pas një kanosje dje në Babait të Bokës afër Tyrbes Pulaj. Sipas udhëhecit të zyres për informim në DRP Gjakov, Sheremet Elejzaj, 2 persona janë duke u trajtuar në spitalin e përgjithshëm në Gjakov dhe një në ÇKUK, ndërsa të tjerët pas marrjes së tretmanit mjekësor janë liruar në shtëpi. Dje rrethorës 13:50 në fshatin Babait Bokës 5 persona, 4 mashkuj dhe një femër, kanë psuar lëndime trupore pasi ishin përfshirë në një mos marveshje me disa personat të tjerë. Viktimave është ofruar tretman mjekësor, njëri prej të cilve është dërguar në ÇKUK, një tjetër vazhdon të trajtohet në spitalin përgjithshëm në Gjakov, ndërsa të tjerët pas marrjes ndihmës së parë janë liruar në shtëpi. Aktualisht, rasti është duke u hetuar nga sektori rajonali hetimeve dhe janë duke u marrë veprimet e nevojshme hetimore në drejtim të kapjes të dyshuarve. Ndërkaq, doktori Ilir Hasanaj, specialisti emergjencave, tregon gjendjen shëndetësore të pacientëve, ku njëri prej të lënduarve është dërguar në ÇKUK. Rrethorës 2 kanë ardhur 5 pacienta, 2 prej cilëve kanë qenë me mjete të ftofta, njëri ka qenë me toraksit dhe kamës gjatë. Mas e bëj ekzaminimet, është dashur në qukë për Prishtinë për trajtim të mëtejnë, se ka pas një lëndim pjesës gjokësit, kurse tjetëri ka pas anën e majtë, pjesën e kokësës majtë, ajo është kep lagra dhe është pranuar në kirurgji për më përcjellë. Në ty pejtënë, për këtë në 5 dhe kanë qenë të abitere. Njoni është në Prishtinë, tjetëri është në kirurgji, kurse tre tjetë kanë pas lëndime të leta, një fëmi ka qenë 2019, ka pas kërrishtje dhe kontuzione, një gushka zonë dhe ka pas lëndime të leta i kërrishtje, edhe një me lëndim të humës. Rasti është duke u hetuar nga sektori rajonal i hetimeve dhe si pas tëre janë duke u ndërmarë masat nevojshme hetimore sa i përket kapjes së të dyshuarve. Në Gjakov, brenda 3 ditove janë konfiskuar 75 motocikleta po shkelje të ndryshme të rregullave të komunikacionit. Aksion të ngjajshëm do të ketë edhe më tutje. Në Gjakov, brenda 3 ditëve janë konfiskuar 75 motocikleta. Këto masa janë ndërmarrë nga policia Gjakovës si pasojë shkeljes së ligjit nga ngasësi të tyre. Kapiten Albin Saqia, komandant i njësisë rajonale të komunikacionit rrugor në drejtorinë rajonale të policisë në Gjakov, për televizionin ton, thotë që ka qenë nevojshme të ndërmiren këto masa, në mënyrë që të jemi më të sigurt në komunikacion. Gjatë planit, plan veprimit që ka zhvillu njësia trafikut rajonal së bashku me stacionën policore, kemi konfiskuar 75 motocikleta me kundërvajtje të ndryshme, ku 95% prej tyre drejtuesve nuk e kanë pas helmetën, nuk e kanë vendosë helmetën mbrojtëse, po ashtu shumica e motocikletave kanë qenë të paregjistruara, dhe 5 motocikleta nga të gjitha të konfiskuara janë dërguar në doganë për shkak që nuk kanë qenë të doganuara. Sa që ja thot që prioriteti policisë është siguria pjesëmarrësve në trafik. Prioritet e joni është që të ndikojmë në preventive në sigurisë rrugore, është prioriteti policisës që ata drejtues të motocikletave të vetëdijsohen, të vendosin helmetën, të sigurohen për jetën e tyre, do më thonë ata të vetëdijsohen që në çdo kohë me vendosjen e helmetës mund të mbrojnë jetën e tyre. Kapiteni Saqia thot që është nevojshme marrja e masave deri sa të arrijet niveli i duhur i vetëdijsimit. Në bazë statistikave që i kemë në vitin 2024 edhe në bazë statistikave që i kemë në vitin 2023, ku ka aksidente të shumta me lëndime trupore dhe me vdekje të drejtuesve të motocikletave, atëherë është shumë nevojshme vetëdijsimi i tyre dhe marrja masave ndëshkuese deri sa të arrijet efekti i dëshiruar që ta kemi një siguri sa më të lartë në trafikun rrugor të këta drejtues.
Vazhdimisht janë mbajtur fushata vendisuese rreth rregullave të trafikut dhe po ashtu janë bërë thirrje para lajmërimeve. Andaj neve na është dashur të veprojmë. Masa do të vazhdojnë të ndërmiren derisa të arrihet rezultat, përfundoi Saçia. Studentët e Fakultetit të Shkencave Sociale pranë Universitetit Femia Gani në Gjakov sot paten mundësi të ndjekin një ligjerat të hapur. Tema sotme ishte sfidat bashkohore të punës sociale e cila sipas pjesëmarrësve ishte shumë frytëdhënëse. Në Universitetin Femia Gani në Fakultetin e Shkencave Sociale u mbajt ligjerat të hapur me titull Sfidat bashkohore të punës sociale. Këtë ligjerat me student ku morin pjesë dhe rektori e dekan e profesor të Universitetit Femia Gani e mbajti profesori nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës William Henninger, i cili tha se është për herë të parë në këtë universitet. Kam punuar me profesor Ferdi Kamberin në këtë vitin e fundit për të ndihmuar me konferencën për të mësuar për universitetin dhe ndihem shumë i lumtur që jam këtu në Universitetin Femia Gani në Gjakov. Unë po flas për shërbimet sociale në Amerikë, se si janë të organizuara, si dhe ligjërimet që bëhen atje. Dekani i Fakultetit të Shkencave Sociale, profesor dr. Ferdi Kamberi, tha se kjo ligjërat është e mirë se ardhur, si nga safja akademik, por edhe nga studentet e Universitetit Femia Gani. Për neve është kënaqësi që kemi për herë të parë në mesin tonë profesor nga Universiteti Ajovës dhe Riorës, Sadar Falc në Universitetin. Kemi bërë dhe një marveshe të bashkëpunimit, ku studentve tonë në një ose tjetër mënyrë jam mundëson pas 3 viteve të bachelorit edhe një vit specializim në Universitetin e Ajovës. Gjithashtu është rëndësishme dhe ligjërata e ti për shkak se sjell disa praktika edhe ndërkombëtare tek ne edhe sjell një frym të re, sidomos për sfidat bashkohore të punës sociale për shkak se si program na jemi program i ri dhe kemi nevojë për gjitha ato sistemi infuzione, do më thonë ndërkomtare, për gjitha ato modele cilat jënë praktika, cilat vendet tjera kanë hesma për para se ne. E studentet për ligjërimin e profesor Henninger thanë se kjo ligjërat është rej për ta dhe është e mirë pritur. Janë shumë të rëndësishme për shkak se Amerika dim që është shtet me zhvillim të lartë dhe na jemi një shtet me zhvillim, jemi duke u zhvillu edhe njërit i absorbojmë edhe aplikojmë këtu në Gjakovë dhe në Kosovë. Kjo është mjaft e nevojshme për studentët e shkencave sociale për me përfitu një uri rreth se si i ndodhin atje ngjarjet rreth shkencave sociale, sa janë të nevojshme për ne këto gjëra që të jemi pak sa më të informuar rreth kësaj teme. Në Universitetin Femia Gani thanë se do të ketë edhe më tej ligjëratat e hapura që janë në të mirën e studentëve. Në shkollën fillore të mesme të ullët të Mazlum Këpuska në Gjakov, sot janë shpalur fituesit e konkursit komunal Adem Beqa. Të ndjeki materialin që na një më shumë detaje rreth këtij konkursi. Është bërë ndarja çmimeve për më të mirët e konkursit letrar Adem Beqa në shkollën Mazlum Këpuska. 10 më të mirët e këtij konkursi u nderuan me mirënjohje dhe libra. Nxënësit u shpërblyen edhe me vlerë monetare simbolike, dy vendet e para, dy të dytat dhe dy vendet e treta. Sipas drejtorit të shkollës Arbnor Pozhegu, është hera 4-të që organizohet ky konkurs, por e dyta herë në nivel komunal. Pas një pauze, jemi rikthy pap në konkursin letrar Adem Beqa. Për herë dytë në nivel komunal, edhe ka shku shumë mirë, të ju falendëru gjithëve, e në këtë rast duha ta falendëroj Eldita Mulla Hasanin, edhe Vjolca Kuqin që e kanë bërë një barë shumë të madhe dhe një përgjësi një kosisht, për shkak se kanë pas që t'i lezojnë, t'i shikojnë edhe t'i përgjëdhin në zënësit matë mirë. Kësaj herë kemi fillu me, edhe kemi mëndu që t'jenë tre fitus, mirë po për shkak se 10 punimet më të mira kanë qenë të përafërta, i kemi zgjedhë 6 fituesit. Nxënësit pjesëmarrës që edhe u shpërblyhen, u shprehen të kënaqur me pjesëmarrjen në këtë konkurs. Jam ndjerë shumë mirë edhe shumë e kënaqur edhe shumë e gëzuar se më pëlqen shumë të shkruaj, e sidomos për ndjenjat edhe opinionet e mia. Për mua është normalisht një ndër shumë i madh dhe një privilegj për me qenë këto që jam përgjedh për vendin e parë, ka qenë shokuese sepse nuk e kam prit. Unë jam ndër shumë mirë edhe nuk e kam prit në fakt që një ditë kam me marë pjesë në kësi konkurs edhe me fitu vendin e dytë. Ky
Ky konkurs synon të nxisë krijimin letror të nxënësve të talentuar. Indjerja Dembeqa, emrin e të cilit e mban konkursi, ishte profesor i gjuhës dhe letërsisë shqipe në shkollën Mazlum Kopuska. Së fundmi në vend kanë filluar të jepen vaksinat që parandalojnë kancerin e qafës së mitrës. Ginekologu dr. Blerim Syla flet për dobit e kësaj vaksine. Vaksina Humana Papilloma Virus është një vaksinë e cila mbron vajza dhe gratë nga kanceri qafës së mitrës. Edhe pse në Kosovë nuk ka shifra të sakta për vdekshmërinë grave nga kanceri qafës së mitrës, profesionistët shëndetësor vlerësojnë se duhet punuar vazhdimisht në fuqizimin e komuniteteve për rëndësinë e ndërgjegjësimit për këtë vaksinë. Për fat të keq, është një ndër karcinomat shumë tinzorë në qujë, e cila vonë një pshenja dhe atër ku tje pshenja, po thuj se jemi në fazën përfundimtore. Të bëj apel të kë nonat, sidomos se nonat i kanë këtë qorë qindur, me vajzat e tyre të orientohen të kë profesionistët shëndetësorë, të marrin sa ma shumë informata dhe mandej normalisht që të vendosin vetë, dhe të kam u bindë që është mirë të mirë të vaksina HPV-së. Për ndryshe, nëse lojmë kështu me dyshme dhe teoritë e konspiracionit që vetëm lëvizin në përbot, jo veç që në Kosovë, tash mos ta marrin, atëherë mund të shkojë deri në atë formë që të mos marrim këtë vaksinë. Dhe mos marrja kësaj vaksine ka mbështetur ditë për ditë numrin e karcinomave kështu ashtu që kështu. Ginekologu Blerim Syla gjithashtu thotë se nuk duhet hezituar vaksinimi, pasi që edhe jeta seksuale viteve të fundit po fillon shumë më herët dhe mbrojtja është e domosdoshme. HPV virusi është një ndër shkaktorët kryesor të karcinomës së qafës së mitrës, i cili është një karcinom mjaft të rrezikshëm. Kujtojmë kësaj që tash timo mosha e aktivitetit seksual, kara, do të thonë tash më herët po fillojnë, po po ashtu edhe ndrimi i partnerëve, atëherë është më së kjor që është domosdoshme të mirë në masa preventive. Një ndër masat preventive është edhe marrja e kësaj vaksine. Për të parandaluar kancerin e qafës së mitrës, OBSH-ja rekomandon vaksinimin e vajzave të moshës 9 deri në 14 vjeç, kur siç thuhet shumica nuk e kanë filluar ende aktivitetin seksual. Ndikimi dhe rritja në mënyrë të vazhdueshme e teknologjisë së informacionit dhe komunikimit ka prekur çdo aspekt të jetës së përditshme të njerëzit. Si rezultat i këtyre ndryshimeve dhe rreziqet kanë nosën vazhdimisht. Arber Bakia nga Shkolla Digjitale thotë se për sigurinë në internet duhet të krijohen strategji të veçanta. Ndikimi dhe rritja në mënyrë progresive e teknologjisë e informacionit dhe komunikimit ka prekur çdo aspekt të jetës së përditshme të njeriut, e në këtë situatë dhe rreziqet janë permanente. Arber Bakia nga Shkolla Digjitale thotë se për sigurinë në internet duhet të ndërtohen strategji të veçanta. Siguria në internet është shumë ndihshme edhe shumë e rrezikuar, sepse rrit prezenca më shumë e përdorimit të teknologjisë në jetë përditshme. Andaj edhe duhet të jepet një veçori ose një dedikimi veçantë sigurisë të internetit, sidomos që është prezant në çdo sferë të jetës të ndryshme. Sipas tij, të gjithë duhet të jemi të kujdesshëm në prejardhjen e informacioneve që ofron interneti, sepse sulmet mund të jenë nga shumë anë. Gjithmonë siguroj për shkak se është i mashtrimi i tillë, duhet të mos siguroj që formatat ka pevin, mos siguroj që janë të sigurta. Mundohemi verifiku prejardhën informatave, gjithmonë duhet të rritë mundohen që pasorda ose fjalkalimit filloj tjetë shumë i sigur se gjithë shka fillon nga jo, edhe në pjesë tjera tjetër që gjithmonë mi ik lajmeve treme, sa tojnë po thuj se starti i gjithë sulmi kibernetik, edhe tojnë paka shumë senet bazë. Bakia gjithashtu thotë se personat duhet të jenë të kujdesshëm, sidomos kur jo ofrohen, apo kërkohen informacione në lidhje me kartelat bankare. Mas shumë diskutime që nga bojnë në rrejtje informatave të bankës, kërësisht ka raste ku është stili vjetër i sulmeve që është paraqitet, po thuj se jam nga banka, jam nga rrjetet sociale, edhe mundohen mjo marë fjalkalimet për më qasën dhënat personale. E në moment këndu i dhënës për një, personalevi shka për më baru, sepse nëse ki dishka të ndjeshme që lidhët me ty, atëherë duhet me qenë që dhe ajo vëqët që ka ndodhë. Kësha thonë, bojnë shumë kujdes, kërësisht personat që s'ka një rrit teknologjik shumë, bojnë kujdes nga i vje informacioni, nga i vini kërkesat, për shumë nësi vje kërkes për kartel bankës, temi, të sigurojnë që është prej bankës, ta verifikojnë a me i thire mra pa banken,
nësër që vjen një thirrje për shkak të rastit kur paraqiten kompani të ndryshme ose themi këta dëm që dojnë më botë dëmë paraqiten nga rrjetet sociale, jënë prej Facebookut, jënë prej Instagramit, jënë prej Whatsappit, sigurohen që se ajo informatë për vjenë për më të vërtet nga institucion. Fusha mbrojtjes së të rinjëve në internet përfshin një gamë të gjërrezicësh që kërcënon sigurinë dhe mirëqenien e tyre. Dhe si e tillë është një sfidë komplekse që duhet trajtuar nga këndvështrime të shumta, ka shtuar Bakia. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Gjatë ditës së sotme në vendin ton kanë bizotruar moti vranot e me diell, me temperatura që kanë lëvizur nga 12 deri në 25 gradë Celsius. Edhe dita nesërme parashihet të shoqërohet nga moti vranot e me diell, me temperatura të cilat do variojnë nga 13 deri në 24 gradë Celsius. 12 deri në 20 gradë Celsius do të jenë temperatura gjatë ditës së enjtë, ditë kjo që pritet të karakterizohet nga moti i vranot e me rishje shiu. Moti i vranot e ko paskohe me shi do mbizotroj ditën e premtë, me temperaturë që do lëviz nga 9 deri në 18 gradë Celsius. E shtuna do karakterizohet nga vranësirat e ko paskohe nga dielli, me temperaturat të cilat do variojnë nga 9 deri në 21 gradë Celsius. Dita diel do shoqërohet pashtu nga moti vranët e ko paskohe me diel, me temperatura që do levizin nga 11 deri në 23 gradë Celsius. Ndërsa 11 deri në 23 gradë Celsius do të jenë temperatura gjatë ditës së hënë, ditë kjo që do përcillet nga moti vranët e me rishje shiu. Për fund, ndjekim kryetitujt e këtij edicioni. Me humashe janë ndëruar sot në 25 vjetorin e rënjës dëshmore të viktimat e luftës së fundit të rënë me 7 maj 1999. Kremta djeshme në fshatin Babajt Bokës përfundoi me vrasjet të mbetur në tentativ, ku plagosën 5 persona. Në Gjaku, brenda 3 ditësh janë konfiskuar 75 motocikleta për shkelje të ndryshme të rregullave të komunikacionit. Këtu merr fund ky edicion qendror i lajmeve, ndërkohë vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe rrjetet tona sociale. Natën e mirë.